Mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma Kosovë, mirëmbrëma Shqiptarë, kudo që të jeni, nga do që të jeni. Ja ku jemi bashkë për sëri në spektaklin tuaj këtu në Odeon, në Radio Televizionin 21. Jemi në këto javë të vetizolimit, të karantinizimit, jemi në këto javë që do të mbahen mend për jetë jetëve, bile do të flasim atë kujtohet para pandemisë, edhe atë kujtohet pas pandemisë. Edhe pse jetën tonë, sikur kur e kanë zënë edhe dy pandemi, sikur spushon edhe kjo pandemia politike. Megjithatë, do të flasim edhe për këtë gjë sonte, mos u befasoni. Rëndësi ka që po mundohemi në këto net e ditë goxha të zymta, sepse kur e ke frigën, sado që s'kemi panik, për fat mirë, është frigë. Dhe me frigë edhe po gdhihemi, edhe po erremi, edhe po zgjohemi, por edhe me shpresë të madhe, se do ta kalojmë. Edhe do ta kalojmë. Do ta kalojmë bashkë gjithsesi. Ditëve gjithsesi në emisionet e kaluara jam munduar që pak a shumë ta shpjegoj para jush se çfarë është virusi. Është virus? Ha? Nuk është i dashur, asnjëherë s'ka qenë. Që nga antikiteti deri më sot, pandemi të shumta kanë mbulu globin, që kanë qenë dikur bakteriale, edhe virusale. I mbajnë mend pleshtan, kanë folë me vitet e tëra, se në kohë të zi së madhe, e në kohë të kolere, se në kohë të li, se kështu me radhë, ditë të ngjashme po i kalujem edhe këtyre, por në nivele shumë atë larta. Është e bukur që pa panik, me kujdes të madhë, po jemi të gjithë të kujdeshëm dhe Kosova akoma vazhdon të jetë goxha mirë. Edhe pse ka dhëmbje se kemi edhe njerëz që kanë dhënë jetën. Ecim tutje me këtë emision që shpresoj që sonte t'ju sjell pak a shumë edhe argëtim, sepse do të kemi edhe debat, edhe humor, edhe këngë. Por le të falenderojmë nga zemra gjithmonë sponsorët tanë, ata që janë shtetja jonë e mirë, dhe që gjithmonë janë pranesh, po mos ishin ata, s'do ta bënim dot, e bëjmë bashkë. Dhe kur jemi bashkë jemi më të fuqishëm. Ku ka tregim më të mirë? Do të falenderojmë nga zemra Metal Bound, Gazi Led, edhe Malsia Group, që kanë realizu këtë skenografi të bukur. Do të falenderoj nga zemra gjithë sponsorët tanë, sidomos sponsorin ton general, që mbetet, vazhdon të jetë kopshti dituris, qerë dhe dituris, kolegjin universitar me nam botëror, që ka sjellë edhe testet të reja për koronavirus, u bëtë! E ne ecim tutje. Do të vinë në vazhdim për të nasjel pak gaz edhe humor, tukulukat. Unë do të largohem që të kryojmë distancë edhe të jemi sa më largë njeri tjetrit, por me shpirët e me zemër sa më afer njeri tjetrit. Vinë në vazhdim, Salihi e Sofia. Shore, mëre. Shore, ku e kalon theshin me bërlëga ja qura. Ha, pi, krejtë qenët në bërlëg, hajtë hajtë thujtë që Salihi ja u hikë bërlëgin. Juve që bane e sali i haje i shkriti, a? Ma të kama qëtë, që s'kish pas as shpi, as njëz. Oj, ndonën. Ka ka shtimër plëm, ka ka nëngë një kose. Shko kose që një pa shamnin e zotit, ka me ordha, a? Qështë ka bo bërlogin, ka me qitë jashtë. Jo, unë e bëma plëm këtu e shka heke. Po hama omin tem, bërlog, që nam lej bërlogi, hema zama keqë. He, ha. E u karantin më i bukuroshe, rrëthëm ka të qoshe. E, Sofi, atë shkoj, shko. Atë shkoj, shko. Po pëse me shku, pëse më mlovi që vetëm karantin? Bol kem unë edhe ti shkove, po që i e ta vend. Po nështë. E keqe, po mlja keqe. A përshë? E, më shali zeza, kur s'kisha besu se ma bjen zoti më mshelë shpi. Po në është, e patëm që u krytë për pjetë, puj, u patëm të ranu, vish për pjetë, për pjetë, për pjetë. Shkishëm shka me bovic e me povic banesa, banesa, banesa e banesa. Po këtë në herë e kem pas një co bukë, kryp, zemër edhe i spec të mështë. Gjithë mund kem pas mësafirë, u knashin të ardhë mësafirët, lese vishin e rishin, po dhe bujshin të na. Nesit, blush, jam shef shumë edhe këpusat, hajt bre buni edhe shante, hajt bre rini. E tash, krejt sanet i kina bom, me tanat minat nuk qëtë kërkush, as një mësafir me ordhë, as për pak, as me mbujt, heq u hup. Dijenja, e tash apeshe, qëtë qika njëftuhet me djallin. Nuk e din as baba i qikës, as nona i qikës, as kërkush heq. Qika ha dreqit 18 vjetë, kjerën 50.000 euro. Nusë 2-3 iPhone ato. E kush se vjetë, ku e mërë e me ogjen, ku e mërë që tonë, po u prish dhe njëja. Po zoti,
Zoti e din, ai kur nuk harën për talë shetë të qene. Për shë, u mshelim karantin, tash mshelu, izolio, blokov. Jo, sali, sali, zëjsa. Ha? A përmbojnë vesh mu, a dhe juve? Ha? Kamni në zoti, dishka? Pashut? Alor mi kirit, ja? A pjo duke, dishka, a vish mu përmbojnë vesh? U kuna una jeme. Kja karantina dhe budol për të bëj, ka bëre? Ha? Ka të orë më që ke zonë? Ka mëre? Pasha emnin e zotit dhe më ka thonë Sofia, si u martun këtë ven, si u martun këtë shpi, kjo shpi kështë dreqen. Kur s'ma ka mormenja, për qështë ma ka thonë, duket ka se hire kjo shpi. Lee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 e
Salen. Salen. Kusha? Salen. Kusha? Qun kom. Se qat mona? Qun kom u pyt me nërët, Salen. Pa s'pa muja s'n kom pëmija mu qu se s'pa ma mona. Qun kom, Salen. U qova? A, ke dosh grunë tonë e shumë gjenë. Qirë? A, ke dosh grunë tonë e. Unë i kumë dosh gratë e halë këtë e lija ma temen. Por, me bindje të pljotë. Delë për para tavolinës që atë shëllë. Ku? Për para tavolinës. A, bëtu të po më shkjellë a i senë. Delë sa të busat e nolëta. Vish për të mirë se dalë. Nesja kënë, Salen. Qirë? Kënë, Salen. Për shti, ma gjithë kumë pash për bjerë me zonë. Më shumë ha se kam mishin e kesh, më shumë ha po shamnin e zotë. Qasin a kona neve. Qir? Qasin mishin a kona neve. Nisha knës, Ale. Pa më shumë me në qofë po shamnin. Knës, Ale! Pa më shumë. Ali maj Kosovo, o maj bukolojë. Nët ma përsh, Ale, se nalë të hije. Qish përsh më ullja? Ne janë i nët ma përsh. Nisja, qasin. Ani maj Kosovo. Jo me hun, Ale. Po me goj jam të gnone. Jo hëndure, jo me hun. Pash me dorja. Kënë ma me zamë. Ani maj Kosovo, maj bukolojë. Mërë ma kongën se s'pëm pëlqe. Që to potën fonetike. Teme tjetër shkam pa shamnin e zhoti. Në me dhe njësit ha. Për shdi, ma tjetër më shumë. Në me dhe njësit ha me qiftelija. O, shore? Me qiftelija kongën e hikmetës përveç dy strofa së gatë. Ku mërës. A ban ve një tjetër ta? Nesja, gëtë njove. A ban një rep? Ha. A ban e rep një t'lutna? Për shfare dus nesja. O, shamir për të kjera, ta ma thupën të arro kështë fja. Amir? Bë si dhi. Gjish? Si dhi, bë. Për jo, bërën pleçni të me qështë do me shti mund bo si dhi, ma se skryen fëmija këtë më shumë. Bë si dhi, shpejt! A ban si edhe? Bënda që dhe si edhe. A mjaftën? Mirë, bë si dele. Haj, në unë në fëqishta? Shdi ma mirë, valoj. Basikali. O që basikali më shumë merë qofë që i kam fëmin të shpia grunë të shpia. Basikali. Brrrr. Nuk thash mutut, basikali me bëmë. Më shumë merë qofë po shemnin e zhotit kë. Sali bës leka. A? Sleka, Sali. Ka përta që i mollin në nërë bërt beri ishme bëkë që shena? Bës leka. Po më shumë merë qofë po shemnin e zhotit se zdi. Ta bës leka. O bëhati, qështë? Sleka bë. Kukuj në unën të. Sleka? Sleka. Në kukuj. Aj. Qaj. Shtadhe të dy. Sa? Shtadhe të dy. Jo vesh me kajt në unën si vaj shtadhe të dy. Si vesh të ha. Ka për vjebër. Kënë më dhe i kongë s'fore dush. Ha? Kënë më dhe i kongë s'fore dush. E. Qërri lozi, have tre me shkonë nga shëpat, no, vici me ti! Sali, e prej shpis, sos ka nërë dhe vlasnia mi se t'hojnë ataj e nërvëz. Qish pa thush? Ek prej shpis, Sali. Po që kja shpia jam? Ek prej shpis! Me i ka? Aaaaaa! Aj, në unë të, kojkë.
Vesh për qia që ka shumë ti për meni, as ma kesh pa... Ajde, lot, lot! Dhe jemi rikthyer pas tukulukave, sonte kemi një mysafir tepër të veçantë. Bile ka vite që s'ka qenë, edhe pse ajo është i përhershëm në televizionet tona. Zona e zotëri do të vi sonte në spektaklin tuaj Odeon, këtu për ju, për ne, për të gjithë, siç e kam gjithmonë që e them, zotëri Milaim Zeka. Dikur me shumë shuplak, po Milaim po t'i japi unë duhet trokitje, as nuk po t'ofrona, as mos mu ofro, ndash veç kështu, ndash kështu. Po thënë me që kontë, shërri që ti farë, që pe thënë? Milaim, mirë se erdhe. Mirë se gjenaj. Si je? Mirë, mirë. Familia mirë janë? Mirë janë. Të gjithë? Pjesërisht. Pjesërisht pse? Po, pak me, shiko, do t'jetë një volë depresive që faktikisht kogja fështirë do t'a kena me e kalu edhe pas pandemis, izolim, unë ju mësu mu izolu kështu prejtë edhe të nishës, edhe në këtë kohën e demokracisë, po pak fmit ranë po e përjetuinë. A, po sepse në apartament, jeni në banesë, është pak e vështirë. Pa u barë pak. A nuk po rrinin, ndo një herë me qitë makinë, me shku dikun pak? Në fakt po dalim, isha në vizitë edhe në fshatin tim, po që po themi distancë, momentin që shkova, ata erdhen kështu mbi makinë, prunën me kafe, me rakiju, të buna të 20-30 kushere, dhe ta shë mundesh mi thokë kushereve e këne, a buptan kështu që pak po anështë fështirë edhe me dollë natyre. Unë të kërkoj falje nga pozicion edhe i vjekut, kështu që po të flasë me dorëza, jam mjaftë mundohë me qeni kujdesëm, sepse i kam edhe prindrit në moshë, edhe pse ka që java e 4 po bëhat që nuk i kam taku. Po, një kolegi imi e tha në ardhë dita, tha me mytë babën, tha me janë gjitë koronavirusin e me së me shku në borgë. Me gjithë modelin më të lirë. Me gjithë atë e, pak është bon panikë, se unë nuk besoj që këj virus është duke përzjedhë dhe moshën. Kështu që nuk po dhjetë, në fakt duhet gjithë të kemi kujdesë. Milaim, realisht mundohem që kontributi më i mirë do t'ishte me që unë jam mjek me profesion, kur flasim i themi edhe 2-3 fjallë. Kjo është një grip i lojtë vetë, ma i rëndë se gripi i zakonshëm, për mosha edhe gjendje shëndetësore të caktuara. Për ndryshe mund t'jetë edhe më i letë, ka doktora, tantë, shokët mitë, në për Evropë që e kanë kaluë në mënyrën më të letë, largë, më letë se. Por duhet kujdesemi, a di cilë është rëziku, që non stop flasin edhe Instituti Kombëtar i Shëndetësisë, edhe Ministri, edhe komplet Shëndetësia në Kosovë. Cili quhet kolaps, sepse kur triazhohen pacienta, triazhim darje, edhe nëse këta bohen shumë, rëziku është që s'kemi shtretër për ta, ose do t'kejt s'mujt tjerë me i qupë i shpije për me i mbush spitalet. Kjo është rëziku. Dhe rëziku tjetër është për këto që kanë probleme shëndetsore, deri tash në Kosovë, të gjithë që nga kanë vdekë janë me probleme shëndetsore. Dhe, me gjitha të, për e mbyllim këtë temë. Me u ndërlidhë në parantezë, gjyshja ime më thoi ke, qka të lutësh me fundin e barkut, Zotit ta plëtësot dëshiren. Une nuk jom lutë me fundin e barkut që me kopë durësin tërmeti, a më gjithmonë kërë më pëtëshë njerëzit qyshu degradu durësin këtë masë, thëjësha pa i rodë një tërmeti, me rëgju rafsh me tokë nuk bo durësaj. Nuk e rehatë. Edhe për koronavirus, për të kalëzaj, sanin që kumë urejtë mas shumëti, edhe që vazhdoj me urejtë, këtë përshëndetjen dorë me dorë që e baj shumë edhe në për të pome, ka dy herë që shqie, kështu që rrot që këj farë virusi, shola bili që të zanot keq najqë. Ajo që une mendoj onën pozitive të kësoj pandemije globale, është pa dyshim se kena mja ditë vlerën jetës, kena me u doshtë ma shumë me zveti, dhe për shembull është e çuditshme Naim, po e përfundoj, sa herë që lahemi tash në atë kodën, nuk e zbrozim ujit, do thëtë po kursejme dhe uj, në kamësu virusi me kursy ujt që me përdorë pastaj për pastrimin e shulles, do thëtë ka me posë onë pozitive kë virus, në gjithate është, me të vërtet ajo që e thatë ti me urujtë. Ka rëzik ti si
ai dërgusi I 73 karanfilave të gjaxhit të nver, se është një shprehje e tij aty që në përdyrë të tragjedive të mëdha, kalojnë popujt e vegjël, po ne për tragjeditë të mëdha dhe krijohen veprat mëdha, janë kriju në për dhe do të bëhen edhe gjëra të bukura, po bëhen edhe tek ne. Edhe rëndësi ka që jetës po ja dim rëndësinë edhe më shumë, çdo ditë më shumë. Po jemi të lumtur çdo mëngjes që po kur zgjohemi në mëngjes themi o Zot, shoqëror edhe një ditë e bukur e lumtur edhe shpresojmë që të kalojmë me sa më pak pasoja. 4 vjet e gjys që s'kam pas në emision. Fiks se kam të shënuar dhe edhe pse ti je në për shumë emision edhe njerëzit mund të thonë po milajimin sa pas dje. Po ku mos më të pa? Politikan, gazetar, këngëtar, Besa dhe zhur magji që ashtu pëtëthojnë ka pak, dhe kështu që në një farforme, poli performant për me qenë prezent, pa tjetër, aty ku flitet për jetën, për zhvillimin e saj edhe, por janë 21 vjet nga aramja, nga shkatrimi kufirit në mes Shqipërisë dhe Kosovës, një diçka që ti kështë njësë si fmi, me 9 prill 1999, a ke qenë prezent se ti ke qenë ato ditë në koshare? Po, ato gjirimet që ju I keni po gjithandej me atë kamen bjat guren, edhe duke festu shtarë të uqykës edhe duke zbraz pluma në ajrë, janë faktikisht gjirimet të mija, edhe njera prej pjesëve më të bukura të jetës time është jeta me ushtarë të uqykës në koshar. Njera prej pjesëve më të bukura të jetës. Njera prej, Po njëherë ndodhë në jetë. Mila I mos harro, gjenerata ime, jotja dhe këto gjenerata me përjashtim ty në që ajan tash 21 vjeqar, jo po 30 vjeqar, se edhe 70 vjeqar pak e kanë përjetu, kemi përjetu robrin e thell, luften, vrasjet pa fond edhe lirin. Është diçka me gjithatë jashtëzakonshme. Ato koka që kanë shpëtu rahate, mirë, mendje hapur dhe kanë çfarë të shkruajnë, kanë çfarë më ulon brezave. Dhe unë s'kam shumë dëshirë me lidh krejt me emocione që the bukur e the që koronavirusi do të bëjë që ne të qasemi ndryshe ndaj jetës, ndaj botës, do ta shohim sa e rëndësishme sa e bukur është jeta edhe sa shumë dashuri do të më dhonë njerëzve tanë. Mirë po, me dhonë e me marë. Kjo për diçmeria jonë, me dhonë e me marë, shumë interesant aj. Thojnë, aj që merë, hanë ma mirë, po aj që jepë, flenë ma shlirë. Tani, shiko, është kjo që thasht njera prej pjesëve ma të bukura tjetës, sepse kanë qenë, edhe pse në kom momentet dhemshme, po ka pos jeta u kom ma interesant, edhe në të kalumen, edhe në robni, ka pos në gjyrat bukra jeta, por du të thami diçka që nuk duhet me harru kjo brezi ri që e përmene te, që po të mos ishin dy faktorë, ose do thoja tre faktorë, po të mos ishte faktori u qykë, në kry me Adem Jashari, në me gjithë luftarë gjallë edhe të vdekur. Pavarësisht se disa e kanë përdhosë në formën, po merita të ty në janë kolosale në luft, po të mësisht e Ibrahim Rugova për të thyat mitin serbë, 100 vjeqarë se shqiptarët e Kosovës po tentojnë për të kryu një shtetë musliman, Taliban, asë njerë nuk kishin posë mbështetje ndërkontare. Dhe faktori kryesor për mu që ka vu kupolen e lirisë të Kosovës është NATO-ja. Dhe Naim mos harrojnë shqiptarë diçka. Në të gjitha proceset kryesore që unë po I numëroj vetëm disa, lokomotiv e shtetit Kosovës janë shtetet e bashkuara të Amerikës. Në Rambuje, është presidenti francez që ka hapë konferencën në Rambujes. Po është o lëbrojti që I ka posë dizginat në dorë. Një, bombardimin e NATO-s, është të një bleri që shkoj me bisedu me Clintonin, po është Clintoni aj që dha urdhër për bombardimin e Serbis. Tre, shpollja pavarësisë të Kosovës, janë Amerikantë që e kryun pavarësin dhe shtetin e Kosovës. Katër, janë Amerikantë ata që e caktun babojnë e pavarësisë.
njeriu ma antirus, që është Mati Atisari, një finlandezo suedez, i cili në kohën e okupimit të Finlandës ishte arratis nga Finlanda dhe kishte ikë refugjat në Suedi. Formimin e ushtrisë ton të Kosovës e kanë bën amerikant. Çdo gjë këtu që e kemi dhurat prej Zotit edhe prej amerikanëve. Sa i përket evropianëve, e që unë jam evropian, ti je evropian, gjithë jemi evropian, mos harrojnë qytetarët e Kosovës se para hunëve të ushtarëve holandez, është bo masakra ma e modhe njerëzimit mbas luftës dytë botërore, masakra e Srebrenicës. Para ushtarëve të UNPROFOR-it holandez, jonë masakru 8500 gra burra pleq në Srebrenicë. Prandaj, letë harron cili do politikan dhe cili do ignorant i politikës të Banhofav, që shkruin mesajë në për Banhofa, ku do në botë, se duhet dikush ose mund dikush ti zavendësoj shtetet e bashkuara të Amerikës. Ne mos të mendojmë që do të përfundoj dialogu me Serbinë pa trysnin absolute të Amerikanëve. Mirë, Milajm, unë e kisha konceptu pak më ndryshe biseden me ty, me gjithate u futë me një ratje. Ka një të vërtet, Milajm, ndaqë dilni ju politikanë, se aty bën pjesë edhe ti. Po, ndaqë thirni, ndaqë thëni, ndaqë nga Banhofat, ndaqë nga zyret, kë popull, nuk ka popull ma pro-amerikan. Absolut. Kë popull, sa do që ma i varfëri e i fundit në Evropë, nuk ka popull ma pro-evropian. Bile kë popull në ndërdije, e kuat në gullitur, për popull, edhe të shkruar, fulla vetë për ne politikanve. Edhe të shkruar që jemi djepi civilizimit, se na jemi vërtet pëllazë. Tjetër është qëfar ekstrakte që më vonë, jemi përzije dhe... Dhe kjo është një vërtit. Mos u shtyni, mos u rokni ma shumë, mos shkoni ma tutje, ju politika, që më u përcaktu, qofta dhe ju edhe për pëvenat juve, kush ma pro-amerikan e kush ma. Na jena pro-liris, mos harroni 20 vjeti kemi bon liri. Valoj edhe 10 herë më nashtin luft, ju kena me luftu 3 ere, se kjo gjeneratu mësu me lirin, nuk e len lirin më tutje. Problemi është, qysh e keni kuptu e ju politikajt e Kosovës, ku bën pjesë edhe ti pra-politiken. Qa është politika për ty, Mile? Tane, arsyja pse unë kur flas edhe kur shkruj, asnjëherë nuk kalkuloj në vota. Kjo është arsyeja pse unë jam kaq original. Do të thonë që nuk ban për vota asnjë politikan me ndru pozicionet tona historike. Do të thonë, unë po flas për politikan, nuk po flas për qytetar të rëndon të kombit shqiptar. Ai ka ndru apo frigohet që ka më ndru? Jo, po i ndrojnë sepse unë po e shoh që është një garë e turpshme. Është një garë e turpshme duke favorizu një farforme gjoja evropiant në dialog me Serbin dhe duke e injoru shtepinë e bardhë. Ja, jo, veç ju pomerën e qashtu, së është ashtu? Po thamë, na pomerëm i dhe politikanë pomerën. Veç ju politikanë Kosovë, nuk menon Evropa kështu, asë Amerika jo. Po, Mile, ta dini që nuk keni me i përbalë, nuk keni me i përplasë. Une kam thonë debatët të tjera, në navigacion mundesh me ardhë në Beograd dhe në Prishtinë përmes Budapestit, e Amerikanët vinë përmes Ljubljanës. Në që se Evropianët vinë përmes Budapestit, të gjithë Amerikanët dhe Evropianët do të bënë bashkë në Prishtinë dhe në Beograd. Nuk ka kur farqarje politike në mes Evropianëve dhe Amerikanëve sa i përket përfundimit final të dialogut me Serbinë. Dhe na në vend që të rokemi këtu në Kosovë, brenda Kosovës, për çështjen e menaxhimit të spitaleve, të arsimit, të papunëve, të çerdheve, të mungesës të ujit, gjatë krejt këtyre muajve të fundit, politika jonë është ndesh në mes vete, se kush është ma pro-amerikan e kush është ma pro-evropian. Po pikrish se po doni me ne ahup vëmendjen, po du mi ju thonë që, a eshe këtyre ditve këta doktor, këta profesor, profesorët e mitë në derum, falë, kam debulis, kam baru vetë, Jusuf Dedushi, gati 70 vjeqë, në balë të mjekësisë dhe shëndetsisë. Bisedova me një doktor në Amerikë, thotë, shembulli i mirë që përdoret edhe në qarqet intelektuale,
shëndetësore në New York është Kosova, që do të thotë, mos pomenoni edhe ju që na krejt jemi të menuve si ju. Unë po të regoj një diqka, intelektualet në Kosovë kanë hezitu me ju dalë proceseve në balë, edhe kjo po shihet në parlament. A është e vërtet? Është e vërtet. Por, edhe në intelektualet në Kosovë punën profesionale e kanë kryer gjithmonë çysh e duhet. Kështu që vetëm mos e përzit të qenurit intelektual dhe qenurit profesionist ose zanatçi. Çysh e mendon intelektualin Milani? Unë intelektual mendoj që pikërisht pse s'ka Kosova intelektual, ja kanë lëshuar rrugën lloj-lloj të padituri me hy edhe në parlament, edhe me u bë ministër, edhe me morë politike ndorë. Unë mendoj, që kry akademik, krytori akademisë shkencave të Republikës Kosovës, ka qenë Adem Jashari, sepse aje ka kuptu formën dhe mënyrën se qysh duhet më shliru prej Serbisë, me pos këj popull intelektual në Shqipërinë në Kosovë, nuk i kishë lomë me bohajgore 95% politikanëve të Kosovës që tallën me ndjenjat e qytetarëve shqiptarë. Edhe në historinë e njerëzimit zakonisht nuk kanë qenë intelektuale që kanë dalë me bryla, as në vijën e parë të frontit. Jo vetëm ju kanë parapri proceseve. Ju kanë parapri në Serbi. Kur janë vendisur? Më fal, në Serbi të gjitha proceseve fashiste, okupuese, thyse, nënçmuese, denigruese. Ju ka pri Akademia Shkencave Serbe, na u dosht me botë kunder tem. Që që, dhe gjë, për mendimin tim, intelektuali sot, është në dy pozicione. Në pozicionin e heshtjes, që damton shumë procesin e shtetë formimit Kosovës, dhe në pozicionin e dytë, halo matron, mjalëshu rrugën budallës, tani budalla të rej me shtogë tonë. Sepse kemi sjell sistemin që ne ato e majmë peng me bukë. Mos harro, politika e këti veni që 20 vjetë, Milaim Zeka, e man edhe votusin, edhe intelektualin, duke e shantazhu me bukë. Vetëm edhe njone profesor të universitetin, që se prandaj thash guxojna me i konsideru këta si intelektual, profesor të universitetit, që ka morë edhe rrugën e ministrit, edhe rrugën e deputetit, edhe rrugën e profesorit në 5-6 universitete, pa shku kur me dhomësim para studentat. Të themë edhe një diqka, Milaim. Njeri u është qenje shumë subjektive, edhe kishin me i marë të gjithë. E kemi ndërtu na vetë sistemin, s'kemi ndërtu sistem. Na në realitet nuk e respektojmë sistemin. Milaim Zeka, nuk e respektojmë sistemin. Asë nuk... Na e kemi... E përmena ahtisarin, e kemi pranu, e kemi votu vetë, një kushtetut të ahtisarit, ka pas edhe të pak nashur me të, por e kemi pranu, me qatë kushtetut punojmë sot, dhe e shkelin për çdo ditë. Po, vetëm... Kush duhet me sankcionu shkelin e kësaj kushtetutë? Po, dëgjo, na e shkelim, kushtetuta është shkel disa herë, prej në kushte normale, ai politikan që e shkel kushtetutën, duhet me dhonë dërheqen nga politika, po të ne nuk dhonë. E dhe një kolegi yti edhe imi, që ka pas thonë që kër i hypë malësori, gomarit parë dzu gomarit nuk rëzohet vetë. E pa të nërreja o dikrasën për qitë fjallin të Tirana. E dhe në të këtë punë? Po, sigurisht. E tash, unë e po të themë, të thedë ajë djepi i civilizimit. Po nuk ashtë djepi i civilizimit, na em me të shotë ju njeri edhe pse jetën në Evropë, qile Facebookun, shorjet, fyrjet dhe kërcnimet ma të mdoja i morën prej njerëzve tonë që jetojnë në vendet përëndimore. Ka rrugë? A? Ka rrugë me zjedhë të problem? E lajmëron? Ore, veç... E lajmëron polici? Dhe gjo, e lajmëron, veç policia shkrejt veç me najtë të jarrëstu qdo detë. Jo, është, dhe gjo, akoma nuk e kemi kuptuar të gjithë se përgjithsi kime mbajt, veç për ato që ke thonë edhe për ato që ke bonë. Aj që ka thonë edhe që ka bonë, do t'japi përgjithsi. Vetëm po të regoj diçka, ne duhet me hapë dy tema. Mediat duhet me hapë temen pse ne nuk kemi arritë gjatë këtyre 20 viteve me kriju opinionet e publiku, opinionet pozitive të shnosha, dhe duhet me hapë temen e dytë që njerëzit duhet me umësu, me bot dialog, me kundërshtu mendimet e njeri tjetrit, po jo me fy, jo me sho, jo me akuzu. Kjo do t'ishte një opinion. Po. Se desha me t'pyt qëfar opinion është. Kjo do t'ishte një opinion. Exact. Milaim, me që është dasht me bo si copë emisionin,
Njëherë me orë një humoriste, pastaj dy tjere, pastaj një këngëtare, pastaj një, pastaj me orë dhe ju, po jalon pak radhën humorit, e do të kthejemi prapë bisedojmë bashkë. Falënderit. Dhe e falenderojmë Ilaimin, le të pushoj pak, ne ecim tutje, a ka ardhë agarushtë? E fëjnë në skenë agen rushtë edhe unë largona distancë, panik jo, kujdes po deri në fund. Agar rushtë! Mërë rushtë dhe në gjama dane, rojë mbelo pa e mytë kërë kane. Rojë mbelo rushtë ja për nine, dënë me natra nuk karanizime. Karanizimi. Shuj rusht më skoj, dhe burr i skojnë e për mërveshë për në këtina. Ma në burr. Kanë burr i që skojnë. Për mërveshë për në këtina që dëmë në atranë u këkara në zembre. Uqova, adhe uqova që herët. Pa heret me njësë u qova kanë dëmdhejt që ashtu apë mërveshe për në këknina, thash, hajtë hajtë dishka që isha umë tu, thash, ojtë i grubre, thash, që ake po për kaftja, dhe buk të shpith, buk të shpith, buk të shpith, këti buk të shpith, ha! Të thash, po për të i grubre, ka dalë që api qëtë sytë, këmë li buk të shpith, apë mërveshe për në këknina, po, po me shka me honga të buk të shpith, apë gëj! Thash, me gëj. Ne ishe hongra bëk edhe njështë shinë kom të apë mërveshe për në këknina, thash hajtë t'i gjojnë dikunde qëropa, lëpë qëropën s'ka, lëpë pa tjeta s'ka. Mi thonë grusë kuj kam qëropa, thash për ma krisë nëjtë farta lufë si kreja në sen. Maj zaga jelek me vija, maj zaga jelek me vija, aj ke pa. Vaj kepa dhe qarapt mija, vaj kepa. Vaj kepa dhe qarapt mija. Ere dresh, nimi her ti t'kam thone, lavatrice ti ka milione. Lavatrice i kështi milo, okej. Se qërë shopi thëm për popull, për mërveshe për në këknija. Gruja o gru. Para me ndëne, një historit njërzimit njëshë, ka ndëllë një muj dit, 24 orë mi posë burat, gratunat, dhe thët mi posë burat online nga të vetit, dhe apet që avdin, se gru. Thash, shpërrijet, me të vërtet do më në tranuk i karenizim. Thash, hajtë dalë që t'i da për, ka për mërveshë për këknina, dola në koridor, ja dhash një dyrana, anej, knej. A nej, knej, thash hajt ti në dhëmë, që ti nga pak edhe në dhëmë. E që li dherëna për mërveshë për në krik, nina, shka me po, ti shtri që i ka jem, që, se përboj, të, që shtu që, dy kam të hava, të slatë në vesh, shë që i ka jem, shka i ty boj që i ka jem, që do me në tra nuk i karanizim ma për mërveshë për në krik, nina, thë, mesëm për nga, jam të ngu ligjerata. Ka edukat fizike, kinë kitora, shka bo kom për fjetë. Pshila dire ndolla për mërveshë për nga knina, se... E që... E të me në tra nuk i karanizime hajtë... Ha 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 ha... E veç që shërë kja dita për mërveshë për në këknila, pëse më vjetë dita? Më morë molli mi po dhe ata që i këmë posë të lësëm, kështë se krapo mëna për mërveshë për në këknila. Interesant. Pëtë në herë, para mëndë kur të alipë shënë qikën, a vetin? Të alipë shënë qikën për djallët vetin,
Dilçum balloj, dilçum apë mërvesha për në kognina, dilçum vetër për djallë, atin o dashke me veta, atër ako mëd me veta, ako të kry në ushtrin, a është njëri mirë, a është njëri pozitiv apë mërvesha për në kognina, e tash, tash për të të me vetë, ako të kry në karanizimin, edhe a është negativ, që i ka të kry në karanizimin negativ, jep ja cikin, që del pozitiv, mësë ja jep se zban apë mërvesha për në kognina. E që dëmë në të anu kë ka një zime hëtë. Po më kjeshtë interesantë, u knaqëm, besëm, u knaqëm. Pej, si ahin kë kërënëzim, anë besa thijet, naftit, kjerës të më haqit, hishëm përkë për haqit, a bëmë mërdeshe për në këtëlinë. A, figuri, thjeri në susi, në këpoti. Së shkru më kënaqë, që jam. Ka dalë për ullë, ka dalë se bëndë mirë. Bëndë mirë, ha mama për mërdeshe për në këtëlinë. Ha, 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 ha,